Arsye tjetër që e gjojna që shumë njerëz thonë se pse nuk folesh, ai thot e kam zemrën e pastër. Kjo është dilem tjetër që të shumë njerëz e gjojna. Për shembull, asnjëherë nuk e fajson djonin e vet për mos ndëgjim. Nëse djoni nuk e ndëgjon, nuk thot, nuk e arsyeton se djoni vet umdon e ka zemrën e pastër, po nuk po më respekton, po më sulmon me fjalë, po më sulmon me dorë, padyshim se nuk e arsyeton me këtë punë. Çfarë aspekti menon se e ke zemrën e pastërt nëse nuk ju nënshtrosh Allahut që është i pastërt për çdo të mëte, nëse nuk folesh 5 herë për të, çfarë pastërtie të zemrës menon se ke? Nëse e ke zemrën e pastërt, padyshim se kemi u përgjigj atij që është i pastërt për çdo të mëte, Allahut Azza wa Jall. Kjo është e para që secili prej neve do të më menon. E dyta, Allahu Azza wa Jall na njeh se cilën se çfarë jena. Na din mirë a e kena zemrën e pastër apo nuk e kena. Na ka kërku prej neve një përgjigj atina. So ajeta Allahu Azza wa Jall thot aqimu s-salata fa inna s-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Falni namazin se namazin ndalën prej këqijave, prej irritunve, e që i bjen nëse s'falesh je njëri keq, je njëri i irritun. Se nuk ka kusht në ndalën pëjtë keqës, nuk ka kusht në ndalën pëjtë iritunës nëse nuk falesh. Po ashtu për jam verë, sësë në më thëtë, e salatu në nur, namazë jo është dritë. Dhe nëse njëri me ndënë se është i pajisën me dritë, pa namazë ka gaburën. Si një njëri me menu se ka mundësi me bëtë dritë me ftyren e vetë. Për shumë në s'ko nevojmë i dhejzë dritat nëse është shpejnë e vetë, se thëtë bëjt dritë mjaftushëm. Pa dëshëm se kjo është, nëse dikush menën kështu, thëtë është budalaki. Edhe të një muslimant, nuk paramenohet një njëri që si ju përgjigjet Allahot Azza wa Jall. Për jam bere sallallahu aleyhi, se në më thëtë, namazë për besimtarin është si koka për trupin. Nëse një njëri s'ko mundësi me jetu pa kokë, asë një besimtar s'ko mundësi me konë musliman pa namazë. A kini një herë të konë një njëre, e shdo një njëre po ecke, po kry nuk ish. Sko kështë, asë kini me po kurë, dhe njëre sot vjen fundi i botës. Kena po njerëz pa durë, kena po njerëz pa komë, kena po njerëz që nuk shojnë, kena po njerëz që kanë të metat caktume, po kurë hesë kena po njerëz që ecin rrugë, s'kanë asë një problem, veç kry s'kanë në qofat të ty në. Sko kështë, vladin dhe nëmë. Nëse ka thonë për pejgamberi alayhiselam që shto i bjen që s'ko hisë në islam, aj që s'ko namaz. Për pejgamberi alayhiselam në hadith tjetër thët, El ahadu bejnëna vë bejnëhumë s'ala, fa men të reke haë, fe kad kefe. Dalimi mes besimtarit dhe ju besimtarit është namazë. Kushdo që e kalon namazën, i ka dhonë fund islamit. Që shto thët, aj që Allahu Azza wa Jall e ka obligu me të regu për këtë shpallje. Allahu thot, ja juha rësullu, belig ma unzile i lejk, fe inem te fal, fe ma belig të risaletek, o ti pingamber, o ti Muhammed s.a.s.m. kalëzët që ka thonë Allahu, qënë ven amanetin e ti, nëse se bën, se ke qënë ven amanetin e ti. Andaj edhe ne e kemi për dëtyr me qënë ven amanetin Allahot. Mi kalëzët që s'ko hi se në islam, vesh ju rrejnë, ato që jëtojnë, rrejnë nëse edhe mus më falë, së gojnë, e jo, Allah ja gojnë e madhe, mus më falë, s'kini kushkani. Allahu Azza wa Jall kur flet për ata që janë shkuën në xhehenam në surën Muddathir thot: Ma salakakum fi saqar? Qalu lam nakum min al-musallin. Çka ju ka prur ju në saqar? Saqar është një login prej loginave të mërshme të xhehenamit. Ata i thanë: O Zoti jon, nuk i na kon prej atyre që faleshim. Nuk i na kon prej atyre që kena bën namaz. Kjo është përgjigja që njerëzit i shën xhehenam. Andaj, kush ju nis për tek Allahu, mos niset pa namaz se gabon rën, si një njeri me thonë po du më shku në Australi, veç nuk kam mundësi me ecë. A ka mundësi me shku nëse nuk e dërgën dhe kërkosh nëse është pa, i paralizun, pa dyshim se s'ka mundësi. Andaj, vëllazni nderuam, s'ka mundësi me hinë në xhenet, pa ju nështru ati që ka kriju xhenetin. Po ju nështru ati që thët në gutë në për një gjenet të falë, se pa namaz në kohë mundësi me hinta. Allahu në Kur'an e famlar thët, u qifuhum, innehum me sulun, ndalni ata pëtëni që kam bu. Pejgamberi së sëllëm thët, awlu ma ju hasibu nësë, jo mul qiyame, salat. E para gjë që Allahu Azza wa Jall kam i vetë njerëzit në ditën e gjykimit është namazë, edhe salahat, salahat a amalu kullu,
nëse i kanë e ka bo namazin, u falë 5 ditje, krejt veprat me lejën Allahut kanë me qenë mirë, e nëse nuk e ka kry namazin, asë një vepër s'ka me shku mirë, sepse thët Allahu Azza wa Jalla, që atë kumë bu o rubi jem që atë shumë thirëshë, atë shumë i kështë prej meje. Që atë kumë bu o në ty që sërët kumë thonë falë, je ikë prej meje. Pa dyshim se se cilë prej neve kena, mu pytë për këto. Allah Azza wa Jalla thët, inë këmë të rovë në hu ba'ida, a në rohë qaribë, jo që ditën e gjykimit që kënë me dhonë logari për Allahot, jene të e po largë, ndërso Allah Azza wa Jalla thët, unë e shë ato ofër, i këtëra beli nasi, hisabuhum, vohum fi gafletin mu uridun, thët Allahun sunën e mbija në jetën e parë, i është afru njëzve logaria dhe ata jenë halet të lujtë të bëhaj gore me Allahun Azza wa Jalla.